De acordo? Eu não gibia assim aí. Strukturas, pra? As estruturas. As que culturas zanga, tá digamos, tá não? Mundet. Eu mundet, pra tá aqui, 100% seguro. Në në ruar më fasë për standarte. Mi thuaj. Ja, sa për të thash disa? Një. Për thash standardin e arrestit, për thash standardin e arrestit me burg pa hetime. Po. Standardi e arrestit me burg ndaj personave në hetim. Ku e dini ju që s'kam bërë të me? Flasin letrat, zëmë. Ku, më të cito një letrë? Flasin letrat. Dale, më të cito një letrë. Janë 98% arrestet. Po, ata kanë 8 praktika të dokumentuara. Jo, po, dhe bim bashkë bisedin. Jo, që parë fulle, unë të lash. Të lutë, unë të lash, së në rjura. A do ta bëjmë bashkë bisedim? Jo, nuk e thash. Atëherë fol. Po, nuk, patjetër do flas. Dakor, meqenëse më patjetër do flas. Dakor, patjetër do flas. Jo, po nëse më referon një gjë të pavërtet, do unë të kushtoj. Jo, të lutem, ti gjërat të pavërteta mua s'më thua dot ti. Jo ti, po s'ka lind birnore, më thot mua gjërat të pavërteta. Mund mos ket lindore, po do diskutojmë çështje. S'ka akoma, as nga të vjetë dashnë ju tri që doni të vini të bëni populizmin. Jo, jo, ne s'bëjm populizmin. S'ka shumë sa bëni këtë. Jo, jo, jo. Ne gjëna e tjera do bëjmë mua. Nuk bëjm populizmin. Unë nuk flas në emër shumë, unë flas në vetë parë. Unë jam Adriatik. Zotri, ti je Adriatik, që dal lypish vota dhe jeni i përmend të gabuar në fund. Unë jam jetë publike, pra nuk besoj të drejtë. Është problemi i ftuesës, sepse përballë teje duhet të ishte. A ka mos jurist? Për balzën të njësë... Ma lutem, kontrolo, po ka, nerva. Pa tjetër kontrolo, nerva. Êshtë edhe i jurist, jo, sigurisht që mund kërkojnë e bota se politikanë. Si njësë ma që i the. Dhe s'ka asë të keqë. E prezentove si drejtus politik. Pa tjetër, pa diskutim. Zotëria, edhe mund klypi vota, është dhe politikanë. Zotëri e, dhe tishtë e tu kontrpartin e ti politik. Ai nuk është në... Asë njeri, ai ka debat me ne këtu fare. Po hyn në një debat standardisht dhe s'po nuk do të dëgjoj. Po është dhe jurist në anë. Po mund ta bëjmë debat. Po se prezentove kështu më. Nuk e prezentove kështu tani, çfarë? Mund ta bëjmë debatin e standardeve. Tani, po, prit pra, duro, të dëgjosh. Po mos u nxej me qetësi. Jo, absolutisht po. Bash. Nuk çdo më të mos u nxej. Bash bisedim. Po, jo, mos ndërhy. Okej, dakor. Sepse më ndërpret logjika. Dakor, bash bisedim. E bëjmë. Edhe një herë, unë nuk godas asnjërez. Po. Dakor? Nuk ke dëgjuar më ndonjëherë të them që ky kshu ai koka shtremet, koka drejt, jo. Përkundrazi. E dyta, standard që quaj i drejtësisë është që nuk gjikohet në studio televizive mbi përgjinë dhe mbi emra konkret. Duke ja bërë fakt, hajdut, i vjedhur, kriminal, të thash kjo nuk është standard. Është pjesë e një standardi që quhet drejtësi popullore. Qose këtë nuk e quhen standard, nuk e di çfarë quhen ti standard. Vazhdojmë ti. Personat në hetim, zotëri, janë të gjithë arrestuarit pa parashtim. Si në statusin e personit në hetim, që do të thot, hetimet janë të paplota, që do të thot, dyshimi është i paprovuar, që të justifikoj masën e arrestit. Masa e arrestit është shpikur ndaj personave që janë shumë afër dënimit. Dakord? Jo, s'është vërtet kjo, po kur të mvira dha mua. Po ç'është është vërtet? Masa e arrestit është shpikur sipas një 228 kodit procedurës penale e vijus. Po lexova në ato raste, po. Po lexova atë nenin. Patjetër. Ndaj kujt zbatohet? Vazhdo folta gjë. Po gjë gjë. Ndaj kujt zbatohet sepse ti ke dashkallë me nenin. Hajde. Do ta them të përmbledhur, po po do të lexoj, lexoj, lexoj. Lexoj tani me çon e ke jurist. Se më duket se e ke lënë profesion. Jo, jo, se kam lënë fare. Lexoj. Po thotë ti person me tim apo të pandehur? Çfarë thotë ti? Po lexoj. Direkt, ja, ja. Ja. Vazhdo më sot. Merë ndaj të pandehurit, te po ta themon se s'e di. Dhe jo ndaj personit të tim. E, po, po, ana, jo, jo, jo. Nuk është ende i pandehur. Sigurisht, po, sepse kjo është debat shumë i madh, është një standard që implikon shumë ndërhyrje brenda. Dhe është një kompromis shumë i madh që është bërë. Aq i madh është bërë ky kompromis, saqë edhe gjykata jonë e lartë, mundem, ka shkuar. Po lexoj, me që ne 228. Kushtet për caktimin e masave të sigurimit personal. Po. Askush nuk mund të nënshtrohet masave të sigurimit personal nëse në ngarkim të tij nuk ekziston një dyshim i arsyeshëm, bazuar në provë. Provë, po pra, po kanë ata pra letra. S'ka më rëzim, ja, dhe ta shpjegoj unë atë. Asnjë mas, jo më lër mua. Asnjë mas nuk mund të zbatohet kur ka shkaqe pa ndëshkuhet. Lëre lëre, se s'është. Pa dënueshmëri të shuaj të masës veprës penale ose dënime. Masat e sigurisë personale vendosen. Dëgjoje tani se këto janë kriteret. Kriteret. Kur ekzistojnë shkaqe të rëndësishme që vënë në rrezik marrjen ose vërtetësinë e provës, po. Bazuar në rrethana fakti që duhet të tregojnë posaçërisht në arsyetimin e vendimit, ta mund të deformoj provat. Edhe si i pengon po, provat në rasti konkret? Po, duke manipuluar faturat që janë prerë. Si mos po, po i ke zënë diçka të pandehur, i ke zënë diçka të zënë. Po ka pas të tjera sa i kanë mbajti kanë marrë. Ku i ka zënë mo xhan? Kur i pandehur është larguar ose ekziston rreziku që të largohet. Ja, shetosh. Co? Ku për shkak të rrethana të faktit dhe personalitetit të pandehurit, ka rrezik që ai të kryejë krime të rënda ose të identifikohet me atë për cilin procedohet zonja. Ai ka qenë në hetim
për një vepër që dënohet njësoj sa kjo që e kanë vendar. Jo, po s'ka lidhje. Kjo është kjo është abuzim. Kjo është abuzim. Jo, s'ka abuzim, sa ta lezova. Po ta lutem pra, kjo është abuzim me ligj. Ato profesionale. Kjo është abuzim me ligj. Dora tani. Ky është abuzimi që bëhet me aty. Dakor? Fiks ky është abuzimi. Sepse po marrim beqen ai. Themi te beqja ishte beqja është sot i pandehur. I mori pandehur. Është në detyrim paraqitje. Dakor? Nuk ka shpreh asnjë shenjë rreziku që i largohet drejtësisë. Përkundrazi. Përkundrazi ja për javë aty. Aq sa është bërë bezdisën për publikun. Dakor? Nuk ka shpreh asnjë shans që të pengonte drejtësinë, s'ka si ta pengojë drejtësinë, se nuk ka asnjë funksion publik që ta pengojë drejtësinë. Dakor? Përkundrazi, kur thot kolegu. Dhe ai nënë që lexoi piku tani nën okelion e juristit, më që u kthy shumë mirë që u kthy te juristi. Nuk e justifikon këtë, është e egzageruar masa. Dhe po ju them, si beqja ka shumë. Dhe nuk tuk edhe njerë, unë po hynë një kurs antipopullor me këtë që po them. Populli nuk do të dëgjoj këtë që them unë. Populli do të dëgjoj atë që thot piku. Qeni maskaraje, po nuk thot piku. Jo, unë qeni as maskaraje. Maskaranzi po e në kupton, dhe kemi disa rrështë. Përbiku e të gjove. Tani qështja është që... Unë ato që themi me lojë, dhe qëfëse do t'i rrinë standardit, standardit ligjor dhe demokratik, po pra po, populli që flet gjumë. Dhe populli që voton të korruptuarit e tu. Po, mbajti ministër ty, pa mirë. Po, jo, populli s'ka mbajtë fare ministër, mos e di fare për ndër. Hiç. Kush të mbajti? Ai di si bëhesh ministër. Si? Ai di si bëhesh ministër. Nuk zgjidhesh ministër. Si bëhesh? Emërohesh. Me çfarë rroge rrihet ti? Emërohesh. Me çfarë rroge? Po ti me çfarë rroge emëroj? Unë me rrogën me punën time. Kur të vete publikisht punën time? Ti të ka mbajt populli me rrogë. Po ma pa populli. Po ma populli, ai populli, ai populli i fukala. Po si ti ke me gjithë popullin unë? Po ikëm me gjithë popullin. Po më nuk i ki dot. Po më si po. Unë me popullin jam, populist jam. Pse mërzitesh ti? Ti si me popullin? Unë jam populli. Po, unë jam me popullin. Po, ty s'ta ka dhënë rrogën popullit, ndoshta ta kanë dhënë të tjerë zotri. Unë mendoj që rrogën ta ka dhënë populli. Ti tash i ti flet me mendim, vëlla. A ka mundësi të marrë me rrogën? Jemruar nga qeveria thot Manjanin. Unë diçka marr rrogën në shtet ky zotri. Në rregull. Unë kam marrë rrogën në shtet, ajo po mos e nën lesot rrogën. 18 muaj shi atë saj rrogën. Po 18 muaj, edhe një muaj, edhe një ditë tjetër. Po, në rregull. Thuaj faleminderit për një. Jo, sa kam fare bërë, sa di për blerë askujt. Vazhdojmë atë. As ty as popullit tat. Tani vazhdojmë atë. Po tani s'na na çau popullin pra. Dhe kjo gjithë historia është që mua guzimi i madh është. Tani ju lutem, ha, se pir pir tash jemi të guximit. Tani çështja është se ka fajin popullit. Po ne apo tani mos na hap bakun tani popullit. Se ul dot këtu. Po mos e ul. Merremi me popullin se kemi lirbeqaj. Tani vazhdojmë drejt. Edhe një herë. Dakor. Do i rrim standardit apo do bëjmë populizëm? Zotrin, nëse e ke ftuar si politikan, pini politikan, debatoj me të. Është mos e personalizoni tani, është dhe avokat të thash. Jo, jo, s'është dhe. E ke prezantuar, e ke thënë, ai ka ardhur me votën. Të gjithë bëjnë pak politikë. Jo, unë qelloj që të ha dhënë votën aty, se s'është një problem i madh. Edhe pse lava një jetë zyrtarisht. Unë qelloj që të ha dhënë votën aty, po çështja është që tu flasim herë na lutem, se kjo është shumë serioze. Tu flasim për gjëra serioze. Për gjëra që kanë të bëjnë me standardin, po ti prezanton prapë kulturën demokratike. Kaq. Nëni që lexoj tiku si jurist, nuk e justifikon atë mas. Okej, ti kështu e mendon. Vetëm një gjë, jo, është shkurt se duhet të jem fjalë Ronaldo. Vetëm një emision jam 30 sekonda. 30 sekonda. 30 sekonda. Nuk jale do të, ja ta them.